Pavarësia e Kosovës dhe integrimi I Shqipërisë në strukturat euroatlantike kanë qenë objektivi kryesor I punës së organizatave të diasporës në Shtetet e Bashkuara dhe Këshilli Kombëtar Shqiptaro-Amerikan ka qenë mjaft aktiv në realizimin e këtyre objektivave. Për diskutuar për sfidat e reja me të cilat përballet Kosova si shtet I ri dhe Shqipëria në prag të pranimit në NATO, kemi sot të ftuar në studio drejtorin e këtij këshilli, zotin Avni Mustafaj. Zotin Mustafaj, mirëmbrëma, mirëseardhët. Faleminderit, mirë se jeta. Atëherë ta fillojmë me Kosovën. Çfarë sfidash shikoni ju në shtetin e ri të Kosovës? Nesër fillon shtrirja e Oleksit në veri të Kosovës. Si e shikoni ju këtë proces? Unë besoj që kjo kriza që u bë me këtë propozim dhe 6 pikës ishte një zhurmë që nuk ka vlen të merret ka shumë në gazetari. Nuk e shoh këtë si e rrezikon trojet e Kosovës, dhe me thanë, kufiri është I sigurt nga NATO-ja, dhe rëndësia madhe tani është që të çpëndahet Uleksi në përmet gjithë teritorin e Kosovës sa ma shpejt. Pra ju nuk shikoni rëndësin e statusë që do të ketë e Uleksi? Po, këtu, kur u propozuar këto 6 pikët, shteti Kosovës dul kunder, edhe thanë që Uleksi është musafir që vjen në të I bën thirrje e qeveria e Kosovës duke pranuar konstitutën edhe plani I atësarit. Unë besoj që kjo u ba vetëm për shkak se 1-2-4-4 të komat bashkore ende është në fushi edhe ideja është që të dalin nga kjo më shkojnë të komat bashkore për të shkojnë drejt në bashkimin e Europian edhe kjo 6 pikës ishte vetëm që të me përmelan këtë situat të zhvillohet sa ma shpejt edhe jo me blokuar. Flasim pak për Shqipërin, di që Alianca e NATO-s deklaroi se do të apranoj Shqipërin dhe Kroatsin si antar me të drejtat plota në Aliancë në samitin e Strasburgut në prill. Sa pranë Shqipëria antarësimit në bashkimin Evropian? Strategjia për NATO-n edhe për bashkimin Evropian është që të merret Ballkani, jo shtet në shtet, për të merret grupe shtetet. Dhe unë besoj që pas disa vjet do interesohen të marrin Shqiprin, Maqedonin, nështa në qofë se Serbia I nërshën politikën e saj, të marrin disa shtetet të Ballkanit edhe të bëhen pjesë në grup, sepse duke marrë shtetet pik në pik, kjo në fakt nuk e lecën gjithë rajonin. Edhe ideja është që gjithë rajoni I Ballkanit bëhet pjesë e Evropës sa më shpejt po së bashku. Administrata e ardhshme amerikane po merr formë, tashmë ka marrë një formë. A është I përgatitur NAKU, sa I përgatitur është këshilli që ju drejtoni për të punuar me këtë administratë re? Për neve nuk është vetëm e rëndësishme kush është prezidenti, zëvendës prezidenti, po edhe në senat edhe në kongres. Dhe nga gjithë antarët e Albanian Issues Caucus, ne vetëm kemi hu vetëm një kongresmen. Dhe me thanë që politika jonë edhe takimet tona në zgjot ma tjata të ma vazhdojnë. Për shkak që Joe Biden është zëvendës prezident edhe ka qenë shumë I lidhur me Kosovën, edhe për shkak se zonja Clinton tani u bën sekretare shtetit, kjo neve si shqiptar na garanton se vazhdimisht do kemi kontaktin duhet më të lartë që merrem me marrëdhëniet jashtme të Amerikës. Kështu që unë mendoj që në të ardhmen, si shqiptar jemi shumë mirë këtu në Washington edhe takimet tona me Washington vetëm do vazhdojnë. Çfarë roli do të marrë organizata juaj tani që këto objektivat madhore pra pavarësia Kosovës e antarësimi Shqipërisë në institucionet euroatlantike janë në rrugë të mbarë? Në të ardhmen, ekonomia është pika më kryesore më për gjithë Ballkanin. Edhe ne tani kemi pas disa bisedime me Departamentin e Shtetit edhe me USAID për me qenë shumë atë involvuar në promovimin e ekonomisë edhe zbatimin e tregtisë në Kosovë edhe në Shqipëri dhe në fillim të 2009 ne do e organizojmë një forum shumë të madhe në Kosovë ku do përpishim të sjellim do kompani amerikane edhe do shqiptarë amerikanë që të investojnë në Kosovë edhe në çështë kjo program vazhdon mirë ideja është të zbatojmë edhe në Shqipëri në vitin të ardhshëm. Pra ekonomia do t'jetë fokusi I organizatës suaj? Duhet jetë jo vetëm e jona, por është fokusi edhe të USAID, edhe Departamentit të Shtetit, se tani tash
Shoqëria e ka kaluar krizën politike në atë kuptimin rajonal, edhe tani ideja është që përmesigurue qetësin njësë dhëtë më futë në punë. Edhe pra na jo vetëm për ne, për edhe për Amerikën, e ardhë mja bardhë nga ekonomia. Pa, Zoti Mustafaj, falenderoj për intervistën. Falenderoj shumë.